edhe në dogatën e kapshticës situata paraqitet e rënduar. Vargu i makinave që duan të kalojnë kufirin është shtuar, ndërsa puna në pikën e kalimit vijon me ritme të ngadalta. Situata përsëritet prej disa ditësh me qytetarët që qëndrojnë brenda në makina, në temperatura të larta e pamundur dot të lëvizin, duke shkaktuar edhe shqetësime shëndetësore. Kemi 3 orë qërim në radhë, siç e shikoni as kalon as policia asgjë, as ujë asgjë për gjë, vdiqëm me fëmijë të vegjël, ja fëmijë siç e shikoni vetrin aty. Na thonë që ka problem greku, shkova ande punohet, nuk e di se çfarë bëhet fare. Tu pakën e 5 jashor. Unë nuk shikoj që të bëhet ndaj punë e madhe. Tani 1 kilometër kemi ecë, nuk ose kemi ecë shumë. Kemi 5 orë 2 kilometër kemi ecë. Duhet vëj dorë qeveria, duhet merre vesh me palën greke që punojnë me ritme të shpejta që të ndihmojnë tek popull këtu që po digjet ndjen. Radhët janë krijuar për shkak të bërjes së tamponit dhe faktit se qytetarët duan të kalojnë para 16 gushtit për të shpëtuar karantinës që do të vendoset me detyrim pas kësaj date. Disa qytetarë thonë që izolimi për një javë do t'i rrezikonte atyre vendin e punës. Na futin në karantinë dhe nuk mund të rrim pa punë një javë të bllokuar aty në shtëpi. Në qoftë se unë nuk vete një javë në punë, do mbas vendin e punës. Po jam i detyruar t'i. Nga hëna fillon karantina në Greqi dhe nga ajo detyrohemi tani të ikim, s'duam të në karantinë se kemi punë për të bërë. Na nxjerrin nga puna, po. Edhe detyrohemi të ikim sot, nesër po kaluam. Kjo është tunë për kohën edhe me festën e Shën Marias në vendin Fshinj dhe pala greke punon me kapacitet të reduktuar. Sipas burimeve, pala shqiptare po punon me 5 portele, ndërsa pala greke me 3. Ndërkohë gjatë 24 orëve të fundit, në Kapshticë kanë hyrë 1356 dhe kanë dalë 4518 shtetas të huaj dhe shqiptarë.